persona që merren më shumë këtu. Unë nuk mund ta akuzoj direkte, po janë deputetë të PS-s që ndajnë ndihmën. Tash ke rezervat e shtetit, të sparat për ndajje. Kaq. Kjo edhe policia erdhi, tash këta janë këtu. Këta për këta duhet të ketë ndjeje penale. Ju kur bëjnë ndjes për panjet se jemi pak të emocionuar në përdatë.